Jo Ermali? Ja, një sekundë vist lutem se kemi pak sa të Ermali jemi drejt për drejt në studio. Ermal, përshëndetje. Povis. Atëherë, të përshëndes Ermal, kemi disa detaje të tjera mbi ngjarjen, nëse mund të më komunikosh në këto momente për te edhe dëshmisë që dha babai në këtë studio. Atëherë, duke shkuar pak për te asaj çka kemi diskutuar edhe dje në studio, ka edhe disa të dhëna të tjera që po themi sërish kanë dalë nga grupi i hetimit që e përkeqësojnë situatën e autorit të ngjarjes, sepse mësohet që ai të jetë shprehur dhe të jetë deklaruar dhe shkruar që nuk kisha benzinë, se po të kisha benzinë ju s'kishit për ta gjetur kurrë djalin. Pra ka shkuar shmenduria e tij deri në atë masa ka tentuar edhe ta dje kufomun thjesht e vetëm për mos t'u gjetur. Ndërsa për sa i përket pjesës tjetër, ato çka u deklaruan dje në studio u konfirmuan edhe sot nga babai, por më tepër se kjo un thjesht doja t'ju bëja me dije faktin që gjykata e shkallës parfier sot e ka vlerësuar të lishëm arrestin dhe ka caktuar masën e sigurimit arrest me burg për vrasje në rrethana cilësuara për shkakun e 79 i kodit penal. Por kjo masë sigurie ndryshe nga çdo masë tjetër apo çka parashikon kodi procedurës penale është bërë në mungesë të autorit edhe për shkak të një situate shumë të nderë që ishte krijuar në gjykatën e shkallës parë të rrethit gjyqësor Fier, sepse me të drejtë si pjesë e dhimbjes e shprehur në një formë ose në një tjetër i gjithë fisi i viktimës ka hyrë brenda ambientave të gjykatës dhe e ka pamundësuar në këto kushte që komisariati ta shoqëronte të arrestuarin. Në këto kushte, prokuroria e rrethit gjyqësor Fier është paraqitur pranë komisariatit të policisë Fier ku ka marrë një deklarim nga i arrestuari, i cili po ashtu edhe vetë në gjendje shumë koshiente, duke parë dhe duke mësuar se çfarë ka ndodhur, ka kërkuar që mos të paraqitet pranë gjykatës dhe të zhvillohet në mungesë të tij dhe në praninë të një avokati shteti, që nuk mund ta them emrin edhe për shkak të faktit se situata. Jo, e deklaruam emrin pak më përpara, Ermal. Emrin e kolegut tënd e deklaruam pak më përpara, e kërkuam sepse ai e ka braktisur. Jo e vis. Pse? Jo e vis, nuk është ai, kolegu im e ka braktisur çështjen, okay. Është caktuar një avokat tjetër kryesisht. Avokat tjetër, pra kolegu e ka caktuar. Kolegu që ka braktisur pikërisht Çalamanin, emrin e bëm të ditur nëpërmjet kolegut tjetër, Ervis Kuçit. Gjithsesi, a është ligjore kjo që ndodhi sot në gjykatën e Fierit për masën e sigurisë? Është shumë ligjore. Është shumë ligjore. Është ekstra procedurale, po themi, por në kushte të tilla aplikohet. Është aplikuar dhe herë të tjera në dijen tim të si jurist? Po, është aplikuar dhe herë tjera dhe nëse doni dhe mendimin tim si jurist, besoj që ka qenë zgjedhja më perfekte nga ana e policisë dhe prokurorisë, sepse do ishte situate pa menaxhueshme në gjykatë nëse familjarët do shikonin autorin që të paraqitej në gjykatë në rrethit gjyqësor Fier. Madje mund të bëjmë dije edhe faktin tjetër për ta kuptuar se sa tragjike ishte situata në gjykatë. Gjykata e shkallës parë Fier me vendim të kryetarës gjykatës ka pezulluar gjithë aktivitetin gjyqësor sot dhe nuk është zhvilluar më asnjë proces gjyqësor për shkak të asaj çka ndodhi. E kuptueshme. Kjo sa i përket seancës dhe masës sigurimit, të tjerat, unë duke përshëndetur dhe të pranishmi në studio dhe Anilën dhe gjithë operatorët për punën, po ju lë të vazhdoni emisionin. Faleminderit. Atëherë, faleminderit Ermal.